Hey yo, my people, mirë se erdhët back me një video të re. Sot kena me ry një lojë shumë interesante. Kështu, para se me shku te loja, shqipe, po du m'ju thonë që urime fitoria, shqipe, kundër Serbis. I kena qo shqipet e përgjakshme Manaj aty, edhe pse ka pas shumë kritika, po i Zoti është i madh, nuk harron. Kështu që vetë ka thonë edhe ai. Jena kon live stream gjatë fitorës edhe festimit të orës së madhe në Leskovc. Për ata që s'e kam po, ja u qes pak qëtu e shifni. Urime fitoria për krejt juve, shqipe, që po përcjellni për momentin. Mos harroni, shkoni bëni edhe shopin akrabat, se do me flas do akrabat. Kalle! Urime gjithë dhe fitoria, urime! O, e kallën, pasha familjen e kallën. O. Nëse doni me po live streamin, ja lo linkin në description, shqipe, e kena call krejt, për ju tregoj drejtën, po nuk u mujt me xhiru ma shumë, jum call live prej telefonit, e kum përjetu momentin edhe jena knaq, beso.